dy ëngjëj lart bashkë në qell, si ne të dy mund duk një moment, të kapur fort prej dore, ngrohtësi në përqafim, dashuri në sytë e tyre, por e pamundur që dy ëngjëj të duhen, flatrat të shpalosur sa shumë që rrinin. Vallë si do përfundoj këtë dashuri, me tragjedi, apo si në përralla, ku dashuri njëri tjetrit i falnin dhe për gjithmonë të lumtur jetonin. E thash edhe më lart, ata ishin dy ëngjëj, si ne gjanin, dashuri prej parajs dhe falnin. Ata thjesht duheshin, sa herë që shiheshin në sy. Syt i kishin të firshër, ndjen po aq të pastër, si qevi vet, dashurinë e madhe det. Por, dikush nga burimi i thellësisë së shpirtit të egër, nga zjarri i ferrit që dilnin nga syt, nga epshi pa etur dhe xhelozia e pashterur, dëshira të errta të djallit, ndjenja të pista dhe të ndyra, nga goja e tij dolën këto të mallkuara fjalë. Vate zhdesh njeri i mallkuar, ato dëshira të zjarta prej ferrit nxorr pa menduar. Ai se di tani se ç'dëshkim hynor pret, zjarr prej qiellit e vret. Lëri të dashurohen, por s'ka faj bota. Të dashuroj ajo nuk di, tradhtine, hipokrizinë e mashtrimit i ka motra. Lëri ore të dashurohen, lëri të dashurohen. Ndjenjën e pastër të tyre mos u thyej, se ndjesh ti e tillë moj botë e dashur, ata nuk duhet të ndahen. Lëri moj botë ziliqare me xhelozi të fshet. Nëse nuk di çfarë është dashuria, mësoj nga ata ti vet. Janë ëngjëj, mos harro. Është mëkat ti të shkosh. Lëri të jetojnë për gjithmonë në dashuri. Lëri të dashurohen, se si kjo ndjenjë të lirë nuk gjen në këtë galaksi. Lëri të dashurohen.